Zoti Kurti e len pikpamjen e autokratit. Edhe në qatë drejtim që është të shku, a e ka synim që ato, të autokracisë. Kosova më varë pini njerit. Jo, Kosova është vend demokratik, është pluralizëm politik. A peshinin a për deklarata për thot, qëfar kërcnimi banal, nëse unë si marrë të edhe deputet, prap kemi me shku në zgjedhje. Kush je ti, Allah? A je profeta, qka është punë? Do të ndalë ligjet e tillë po të kaja? Unë e besoj, jam i bindur po në bas punës teren, unë jemi të punu shumë në teren. Jo vetëm me votë, por nëse është e nevojshme me çdo formë ndalu kapjen nuk guxon Kosova me rrshit në autokraci. Na kemë edhe miq ndërkombëtar, edhe besojmë shumë edhe te Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe na që kemi me qenë këtu, unë e besoj shumë që ka me qenë edhe parlamentin e Kosovës, nuk lejohet ajsan. Kosova nuk guxon me rrshit në autokraci. Na i hupim shumë miq ndërkombëtar. Kosova nuk ekziston pa miq ndërkombëtar. Këta e kanë kriju një perceptim edhe të trit që na që shtoj ke Dimal Basha, qa ka rëndësi shtëpia e bardhë. Kush jemi be namës me pasë rëndësi shtëpia e bardhë. Na nuk ekzistojmë pa shtëpinë e bardhë.